Përshëndetje muzikal të interis kudo që ndodheni, mirë se u rikthyet në kanal, mirë se u rikthyet në këtë calciomercato, le të themi, edhe pse nuk ka nisur ende, por gjithsesi disa lëvizje kanë filluar të bëhen, disa programacione, drejtuesët së bashku me Kivun, dirigjenca, stafi teknik dhe të gjithë kanë bërë disa mbledhje, patjetër kanë patur edhe vëzhgime gjatë gjithë sezonit dhe absolutisht po mundohen që të bëjnë disa lëvizje, pasi Interi nuk është se është një kantier, është një ekip fitues, patjetër duhen disa korrigjime, disa element të rinj në ekip, disa lojtarë do largohen etj etj. Kështu që fillimisht dua të uroj gjithë besimtarët, gëzuar Bajramin, gjithë ata që e festojnë dhe qoftë një vit sa më i mbar. Atëherë, le të fillojmë me një herë. Gjërat më kryesore dhe më konkrete, le të themi, janë pikërisht rinovimi i Mkhitaryan. Ndoshta shumë nga ju do zgënjen, por kjo ka një domethënie të madhe pasi numri i mesfushorëve me rinovimin e Mkhitaryan patjetër që nuk do jetë aq i madh. Stankovic absolutisht është një lojtar që Interi do e kthejë mbrapsht, por me shumë mundësi dhe unë kam besim që Stankovic do përdoret, pra do shitet në mënyrë tillë që të krijohet një buxhet. Do shitet në Angli, siç dihet ka oferta rreth 45 milion për Stankovic. Kam përshtypjen që Kivu nuk është se shef shumë për Stankovic, më vjen keq faktikisht, do doja që t'i jepi një shans, megjithatë paraprakisht gjitha indicjet të çojnë ke një Stankovic i cili do të rishitet. Emri shumë i përfolur dhe që ka edhe hapa konkret faktikisht është pikërisht Palestra. Interi ka kohë faktikisht, ka gati një vit që interesohet për Palestrën, është në pronësi të Atalantës. Atalanta kërkon një shifër 40 milion plus bonuse që mund shkojë deri në 50 milion euro. Interi që e kërkon shumë, Kivu e pëlqen shumë dhe po punohet fort për të sjellë Palestra tek Inter, pavarësisht se çfarë do ndodhi me Dumfries. Nëse Dumfries do largohet apo jo, në varësi edhe të botrorit, siç e dini Dumfries ka akoma një klauzulë 25 milion euro dhe është pikërisht ky viti, duke marrë parasysh edhe moshën e Dumfries, është pikërisht ky viti që ai mund të nënshkruajë atë kontratën e jetës, siç i themi, nëse do lëviz apo do rinovoj tek Interi. Por pavarësisht kësaj, Palestra është objektiv konkret i Interit që e kërkon fort, Palestra që mund mbuloj të dy rolet, të dy krahat, le të themi. Gjithashtu Interi bëhet fjalë për një buxhet rreth 150 milionë euro, por këto 150 milionë euro janë shumë të cilat Oktri do hedhi për merkato një pjesë janë lojtarë të cilët do largohen, tashmë siç dihet Sommer, Acerbi, Darmian etj, pra që ti kursen nga rroga e tyre, gjithashtu pritet për të shitur Fratezi, Sebastiano Esposito të Cagliari që Interi po e gjykon rreth 20 milion euro. Gjithashtu Luis Enrique ka shumë mundësi që të largohet, Bournemouth e kërkoi vjet dhe sërish ka oferta për Luis Enrique. Pra janë disa emra që janë në pritje. Një emër tjetër që ka qarkulluar shumë dhe që duket sikur i zgënjen disi ato i hedh poshtë disi ato zërat që Pepe Martinez do jetë titullar vitin tjetër është pikërisht Dibu Martinez, portieri i Argentinës, i cili merret me parametër zero, duke qenë se Pepe Martinez nuk bind shumë, janë ende skeptik, janë ende në gjykim për të. Kivu është nga ata trajner që do portierin, pra Inicio Dalbaso, le të themi, që të përdori shumë këmbët, siç e dim Pepe Martinez nuk është aq i mirë me këmbët, por portieri i Argentinës shihet si një alternativë, duket sikur edhe Oktri po bindet për këtë operacion. Portier që vërtet është në moshë, por me eksperiencën kampion bote e të gjitha, fitues i freskët i Europa League. Ka një mundësi shumë të fortë për Dibu Martinez, mos harroni edhe influenca e Javier Zanetit dhe grupit Argentinës, le të themi. Një emër gjithashtu që Manu Kone vazhdon, absolutisht vazhdon, por shifra që Roma po kërkon 50 milion është e egzageruar dhe reali, edhe pse mua më pëlqen, por një lojtar si Manu Kone me karakteristikat e tij mund të gjesh në 3, kam përshtypjen edhe me më pak, kështu që është pak në dilemë kjo pjesa e Manu Kone, edhe pse Kivu e kërkon fort. Gjithashtu një tjetër për Nico Paz, pista e Nico Paz duket se është ftohur disi, jo vetëm për deklaratat e Fabregas, por tashmë me Common Champions kam përshtypjen që Reali mund të gjykojë që mund ta lërë edhe një vit tek Como, diferenca ekonomike për Realin për ta blerë është vetëm 1 milion euro, kështu që në varësi që si do shkoj botrori, në varësi çfarë do ndodhi, të shohim edhe Mourinho çfarë ka. Me qëra
fjala ke Mourinho sheh shumë për Bastonin, kështu që Bastoni mund të jetë një element ku Interi mund të nisi tratativa me Real Madrid, qoftë edhe për Nico Paz, por edhe për disa element tjerë ku këtu mund të futet edhe Rudiger, edhe pse Rudiger është në skadencë, kështu që kujdes çështjen e Bastonit sepse nuk është mbyllur akoma. Di që Mourinho ka interes shumë të madh. Për sa i përket Solet është një tratativë pothuajse e bërë, shumë e avancuar, le të themi. Favor këtu është ke Solet që Interi do përdori skemën e huazimit me detyrim blerje, pra pagesa nuk do bëhet këtë vit, por vitin tjetër, kështu që Soler është një element që ti mund ta përdor, është lojtar shumë i mirë, mua më pëlqen jashtëmasi, mund ta përdorësh gjithanë Solet. Për De Vrij në diskutimi është rinovimi, edhe pse Kivu nuk është shumë i bindur për De Vrij, siç është parë edhe këtë vit, nuk është se i ka dhënë shumë minuta. Pra siç e thash, Dibu Martinez, Palestra, Stankovic që vjen dhe kam me keqardhje them që do të rishitet. Ka qarkulluar një emër tjetër për sulmin, Castro i Bolonjës. Është zëvendësuesi ideal i Lautaro Martinez, nga krau tjetër Boni zëvendësuesi i Turam, dhe Pio Esposito si sulmuesi 5. Megjithatë, siç e thash, jemi vetëm faktikisht nuk ka filluar merkato akoma, kemi botrorin përpara. Pritet të shohim çfarë do ndodhi. Për momentin këto janë zërat që qarkullojnë. Çojmë edhe me Fratezin, sepse ka disa oferta për Fratezin. Fratezi mund të futet në lojë si kontropartita, siç thuhet, me Romën për të arritur tek Manu Kone, gjithashtu Interit i intereson edhe Mancini. Por tashmë me arritjen e Romës në Champions, ndoshta do shtrëngohen disi, edhe pse ata kanë nevojë për të shitur brenda 30 qershorit për settlement agreement. Kështu që do shohim. Momentalisht këto janë lëvizjet. Nuk është se ka shumë emra, le të themi, sepse jemi ende shumë herët, por të paktën emrat më të fortë janë pikërisht këta, Dibu Martinez, Palestra, Manu Kone. Të shohim për pistën Nico Paz, kam përshtypjen do jetë një telenovele gjatë, sepse duhet parë se çfarë do ndodhi edhe me Real Madrid. Gjithsesi, këto ishin pak a shumë, për çdo azhurnim patjetër do jemi këtu, do bëjmë video, kemi botrorin para, kështu që në të mirë në të keqe Forca Inter, ju përshëndes gjithëve.